Kastriot Tusha në një shfaqje të përbashkët me Josip Gjipalin realizuan Natë Evropiane për të kremtuar vlerat e rënjve shpirtërore të dashurisë ndaj këngës. Amara Teramia filloi skaletën për të vijuar me motivet kombëtare të të kënduarit me argëtimin tërheqës shqiptar. Pjesë e repertorit artistik të kësaj mbrëmjeje muzikore të përzgjedhur ishin edhe Sabri Fejzullau, Vikena Kamenica, Ardita Meni, Anina Papasergjo, Ardian Trebicka dhe Zeqir Sulkuqi. Kjo gjitha në ndirigjimin e Artemis Veizajt dhe orkestrimin e Jusial Gjanit, se cila këngë përzgjedhur ka një histori dhe fabula pare tushe Natës Europiane, dëshmon vetëm dashurin shpirtërore ndaj këngës. Gjatë karierës së tij, Josip Gjipali këndoi në Teatro alla Scala në Milano, në Teatro dell'Opera në Rom, në Teatro La Fenice në Venezia, në Arena di Roma, në Opera Bastille në Paris, në Liceun e Barcelonës, në Teatrin e Operas në San Francisco, Teatrin e Operas në Sydney dhe të tjerë. Ndërsa Kastriot Tusha, përveç roleve të arira në opera, ka realizuar mbi 100 koncerte vokale instrumentale, si dhe ka një numër të konsiderueshëm koncerte recitale. Ai është themelues i koncerteve të tre tenorëve në Shqipëri.